spital. Unul mai mult șu. Eu s'kam përgjegje, ke drejt. S'kam përgjegje. S'kam përgjegje. Çka është kjo? E kam deklaruar pazat tëre. Dëgjon, ty je dëshmitar kjo, është avokat, është prokuror, ç'është kjo? Po të ku fola, më mos vet kë pa linjë. A ki po dikon? S'kam pa kërkan. 6 vjet, bre. Çto? 6 vjet, bre. A ka ka një kë me qëllim neve më na moj burçë 6 vjet. Në vazhdimin e shqyrtimit gjysor në çështjen e kripto penale ndaj kafshëve të smir, Samet Pistej, Ismet Bejzi Smoli, për shkak të rrugës penale të masë rënd, kemi qenë duke në gjurë të shpitalin e mirë, dhe kemi bet me vazhdu me pyetjet e avokatit Pistej Koreshi. Deklarimin juaj në seancë paraprake, ju në disa momente keni identifikuar veten me videoincizim, në disa momente keni thënë se nuk po shihet, gjithsesi keni thënë se po shihni vetëm hije. A mundesh fillimisht me i tregu gjykatës? A keni parë ndonjëherë më herët këtë videoincizim që po e shihni tash në gjykatë? Unë kamera s'kum pas. Ja, dëgjoj më çfarë. S'kum pas, s'kum pa. Çi videoincizim? Ja s'kum pa hiç kur. Na herë. Kur s'kum pa? Kur? Si ki pa kur? Po kur, s'ka shumë më vetë, s'ke la pas kamera me vetë, o, jo, që s'ta. Po s'po mëj me marrë me mërë që pytje brutale. S'kum pa, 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 jo. A është e vërtet se me datëm 17 korek 2019, kene dhënë deklarat në prokurorit të shtetit? O, në prokurorit nuk e di ku që kanë, kom dhënë. Po, ke dhënë. Kom dhënë. Unë? Po. Në këtë proces verbal, në faqin 4, dëshmitari të prezentohet video incizimi nga vendi i ngjarjes. Dhe pas përcjelljes së video incizimeve, nuk kam çka të ndryshoj në deklaratën time. Pak më herë tha këto incizime nuk i kam parë, po, tash që tash nuk po di unë, nuk po di ku po deko. Jo, më fal, se nuk ka punë jote. Po mi, ti duhet të deklaro këto. Unë çka kum thon prokuror, nëse fjala çatoja. Shkaj ku më thonë asë ndryshim zde, e s'kon përgjegjit e. Shka ku më furë për fillimit barem, qa të jo, e s'kon e vojë më vetë, asë një fjallë. Me qenë se këto incizime i pas këtë panë në përkëri. Keni thonë se, unë kam qenë në afërsit 2-4 metra, Muhamedi ka qenë si anash, më pas e ka goditur Besmiri me dru, sa herë nuk e di. Pik, a mund është lutë me nga tregu, cilin moment të video incizimit është kjo ngjarje. Shka po thon prokurori ça jam. Fal, nuk e pyetë. Po, unë s'kam shka më shtu. S'kam përgjigje. E kum fol këto. Jo, fal. Furga. Unë nuk di shka më thon këti na ose atila. Unë kam moj dorë. Si mundesh më shpjegu gjykatës që këtë përshkrim që keni dhënë në fazën 3, si është e mundur që atje keni identifikuar? Cilët version më besu? A ati që keni thonë prokurori, apo këti që për lexoj që keni thonë gjykatë? Mu më kam përsërit këtë fjallë, nuk kam shkam, mu kam përsërit tjena fjallë që ka këna fërë 2-4 orë herë në parë apetasht. Asë s'kam shkam me shtu, asë s'kam me shkam me hje. Shka i kom thonë, kom thonë, nuk kam mu përsërit fjallë. Kënde ka pas ofër Samedi, kure keni pa që si pas jush e pas ka pas godit të ndjerin? S'kam përgjegjë, shka kom fërë, se di. Këtë ofrej në. Keni thonë edhe që jeni bo me gjak edhe ju. Dhe tash sa po thatë keni qenë të ofër gjithë. A e ki po dikon tjetër? Të rëzumë të. A jo, my, të këmë ka pa tasë. A kon, a ki po, a po që shë rëmë? Unë e të shumë dhe të këmë fërë, më më së dhëtë këmë palinë. A ki po dikon tjetër? S'këmë po kërkanë, unë e kam përbalë njerët të vdekër, të mytër. A keni qenë ju gjatë gjithë kohës ofër? Për mua është të pa kontestushme, unë vështë pëtu me kredibilitetin dëshmitarit me qitë për toke, se e qarë është për mua. S'kam përgjegje, këtë drejme, s'kam përgjegje. S'kam përgjegje. Kërëtarë që ta s'kam përgjegje a me marë që s'pë do me nga tregu, që nuk e din, a se ka po. Dhe që oj vedishën për pasojat që të i marë. Ka haron njerën të tukë me këshvirë, ka peshe, ka s'peshe. Kjo është historie. Që të moment e të rëzimit të të njerit në tukë, ku ka qenë Samedi? A keni po? Qa të janë përgjegje të ka sak ku ka ra? Së përgjegje asë njerë për këto që shtorë? Më s'ka shumë me përgjegje se s'ka më pyjtë. Jemë falë, që t'ashtë të tjetër sanë. O nuk, ja, nuk e dhisë. A ki pas? Jo, jo, që është bo në rrumë bërë. Jo, se kom. Apo mundet dëshmitari me pani për sënë që i ranë tokë që t'ashtë? Kush ka qenë? Ja,
Nuk shihet. Dëshmitari? Nuk e di kusha, nuk e shan. Ja, pa në nështë. Po mund me identifiku një person që po dalë mu ngrit në kom, dhe që në kom një. Në vrejta është mes. Jo, të të jashtë. Ja, të është. O, kesh, sholit dhe Allah. Sa persona po mundën i e bërë në kamerë që në shtrim tokë? A, o në në... Qërë e që të mundë e mundë është me mundë? Qërë e di bë, prokuror, ku e konë, ku e... Jo, në falë të ti... Ja, shfarë që në gjojë në vetë këto. Po vre, po është pëngjes e drejtësisë, kjo është në mbetim të dhonë deklaratë. Jo, atëhera i këpa ku shenë. Atëhera, po... 6 vjetë, bre. Qëto? 6 vjetë, bre. 6 vjetë, bre. Momenti ka zotë shkurt, bre. Nuk vetë, po buj... Po, asë ti po. Po dhe të e 6 vjetë më burë këti dëshëtorë. Si këmë po? Une kam problem. Unë kam grunë në spital. Falem për çka ti, për çka mos. Unë kam grunë në spital. Unë kam grunë në spital. Unë kam grunë në spital. Unë më imën shu. Jo besoj. Jo, enjoy. Unë kam grunë në spital. Dëshmor, nuk pyet. Spitali kam grunë. A mund të më vazhdo fratë? Nuk pyet. Keni thonë se nuk e keni po Ridvanin duke u kasafit me Samedin. Ma von, a ti kuptuat se sa? Shumë gjëra shka kum thonë atë çashtu. Ma von. A ti kur jaje? Ka kanë ju kë me sellem neve më na mund burçë 6 vjet. E kundështoj pyetjen. Refuzuar. Kamionit, natën kamionit për una. E kuna është që 50 vjetë. Gras 6 orë i trukë. E din e për gjithë. U shumë gjithësore. E din. Nuk i di. Letë pëse du se nuk kom. Kur, që kjo? O shqit e sh**. O shqit kej. Edhe unë ku jam, edhe këtu ku jam. Keni deklaru. Pastaj kam filluar goditjet së pari nga Sameti, cili e ka goditur në kokë Muhammetin, presje, pastaj e ka goditur edhe Fisniki, tashtë unë e kom pak jartë nëse mundë të shmitarin me nësë sharu që të situatë. Shka ka shkru që i lezë e qashtu është, s'ko përgjegje. Mi atërhesh brejtën prokurorit, të kontura nuk lejot kjo pytje, gjithashtu dhe trukit gjykus, se kjo të shmitar që dytë dit, që me marmi në pytje, është ka full shka dërë, se di, se boj, ja ke i tërhesh brejtën që është në mbetim, që ka obligim me thonë vërtetën, që ndaj ndaj ti, që s'ka dërmorë kur gjënë ndaj kërkuj tjetër. Njeni 383 është i qartë. Ju si trup gjykus, jeni të obligum, në përpos mja drejtë rejtë, mja bodhe kalzimin penal, ose me obligu prokurorin, mba se aj, patin e pikonvenon që kja, po shumë, ju jeni të obligum, me dërmorë masa ndaj ndaj ti. Qëka është kjo e kom të deklaru 50-tere? Dhe gjënë? Qy është e të zove, edhe për lejot kime po të shkatus. Po, ma vonë, ke thonë, po, nga njëherë në durë në kohë. Po. Dveti, avokati, sa herë e ke pa që Fisniku e ka goditur të ndjerën? Fisniku me thotë ka godit e ka lecur njëherë, po thomë njëherë. Së kom përgjëgjë për të jute. Qështu, atë kujtuat momenti, tash, sot, atë kujtuat momenti kërë ka godit Fisniku të ndjerën? Atë kujtuat, të tarë përgjëgjë, atë kujtuat cili momenti? Qëfar momenti? Kur ka godit Fisniku? Qëfar momenti? A e ka godit qëfar momenti? A ma të kujtotu? E ka godit qëfar momenti? A e pamja, po të kujtot, a e pamja ti? A e ka rove dro. Kum kujtot, unë e kum të regu, kum thonë, e ka godit qa hja është përgjegja. Nuk kam unë momenti, qëfar momenti? Bu, momenti. Kur e ka godit rëpër? Momenti fizik. Masi ka qenë besmiri besmiri për para, që akon të bërë besmiri? Besmiri akon për para i ka ra në tu, besmiri në kom e shëfë dhe këveta e ka hez, e s'ka ne statik. A o shë besmiri që e që aty ajo? Tili. Që e me t'kuqe që i bje që kjo? Që kjo, ha?